Atë çka dojmë na nxënësave me jau thonë asht ajo, se o nxënësa të dashur, o student të respektuar, mos ja lejoni vetes që javën e fundit në shkollë t'i pregaditni disa fjalë prej librave të juve për një notë. Mos ja lejoni vetes këtë, se prej kësaj nuk, është, nuk do t'u bani dijetar asnjëherë. Me këtë sistem do ta mirrni një dish, me këtë sistem nuk do ta përsëritni klasën. Mirëpo neve si popull ku kemi ngel, që kemi met mas kejt popujve për shkak të shkatërrimeve anore që na kanë ardhë, për shkak të sulmeve prej sipër që na kanë ardhë, kemi met popull ma i varfër arsimisht. Nuk keni kohë me mësu për provim, nuk keni kohë me mësu për notë, nuk keni kohë, nuk ashtë në rregull që të mësoni për një pesë. Po ju lus o nxënësa të dashur që qash qash në fillimin e vitit, o student të respektuar, ju lusim në emnin e Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanuhu, që prej ditës parë të mësoni sikur atë natë kur mësoni për provim. Prej ditës parë të angazhoni sikurse te dera e fakultetit, kur të hish me e dhonë provimin para doktorit, me të thonë dikush se po byke ti e po të byke në gjeografi, me kënd kufizohet Guatemala. Edhe ti menjëherë atlasin e çel, edhe në atë moment e sheh shteti Guatemala, me kanë kufizohet ai, edhe po të bike me kanë kufizohet Egjipti, e çel atlasin të ngathët Egjipti, po kufizoka në perëndim me Libien, në jug me Sudanin, me një qoshe atje po kufizoka me Etiopien, me një qoshe me Kenien, me, me detin e kuq ka lindja, edhe hin provim. Sa e merr notën? Në këtë provim, sa e merr notën? Notën e merr 10 në fakultet pa dyshim. E kam fjalën, qështu m'u angazhu prej ditës parë nëpër banka. Prej ditës parë edhe deri ditës mramë. Angazhimi i jonë prej ditës parë në shkollë edhe deri në ditën mramë me këtë sistem, na ban të mundën që të prodhojmë dijetarë. Na e ban të mundën që të prodhojmë ulema. Na e ban të mundën t'i konkurojmë popujve tjerë. Jo për një ditë me siguri. Jo për një muj me siguri. Jo për një kohë të shkurt me siguri, se shumë jemi mas. Po me vite me radhë do të arrijmë insha Allah.